Pas rreshjeve të dëborës në prenisht të Pogradecit mund të shkosh vetëm në këmbë. 6 muaj behar, 6 muaj dimesh, zimit mersh. Varfëri e me blektori edhe me pak toka. Në majtë të malit mbetet makina, mbetet njërzit. Krijohet në një farë rezerve, të themi për një muaj. S'kemi edhe ekonomit fortë, se duhet kesh pa të marrësh. Po u sumur më këtu neve këtu, s'ke nga i ben fare. Problemet e njerëzve nuk mbaren kur, por rrugën e kemi kryesor. Në qoftë se mund dikush këtu pasaj ne 4-5 veta që jemi e marrim kurri çfarë do bëjmë. Vinë thon të bëjmë të dobëm atë. Pastaj kur vin votat kryet 4 vjetve vin këtu njerëzit. Të rinë t'i alarguar pasi siç thot me ironi ky banor për shkak të vështirësive të fshatit nuk u japin as nuse. Ajo nuk është për shaka, ajo është me gjithë mend. Zvin ato se të vinë nusja. Çfarë do bëjnë nusja këtu? Ajo çfarë po bën ajo që kam rritur unë, jo nusja e bie ditit. Çfarë do bëjnë nusja këtu?